fansa të zbulojnë të vërtetat e Dea Michelle jashtë. Ajo ka bler follow fake në Instagramin e saj dhe e krahasojnë me Instagramin e Luis Ailey dhe pa dyshime i ka plot 400,000 ndjekës real që e duan, e përshëndesin, e mbështesin dhe duan të jenë përkrasit e ti më të mirë. Kjo gjë është e faktuar nga fakti se Luizi që kur ka hyrë në Big Brother VIP Albania ka patur shumë pak ndjekës, ndërkohë tashmë mund të themi që ai ka një popularitet goxha të madh.